vjen për shkak të 35 vjet politika të mbrapshta në Shqipëri, pas rënies komunizmit, në kuptimin më të gjerë pra, nuk është çështje thjesht e një resorti turistik që e quajnë pak a shumë resorti i Kushnerit. Ajo u bë shkëndija për të plasur, për të shpërthyer një zëmërim i akumuluar thellë ndaj gjithë klasës politike shqiptare, ndaj sistemit që ka ngritur kjo klasë. Kur them sistem, kam parasysh një sistem politiko, ekonomiko, mediatik, që kam quajtur, që vjen nga oligarkët dhe krimi organizuar, për oligarkët dhe krimin e organizuar, me oligarkët dhe krimin e organizuar. Që konkretisht do të thotë që një grusht njerëzish që janë me një background edhe kanë dalë dhe me background nga komunizmi, që nga komunizmi Shqipëria ka pasur gjithmonë një pakicë e cila ka krijuar probleme në vitet 90, ju duhet ta dini, me piramidat financiare, një grup mashtruesish, të cilët sigurisht u përkrahën nga politika se paguanin dhe politikën dhe disa media të vogla që ishin atëherë me shumë gazeta, krijuan ato piramidat financiare që sollën rënimin e Shqipërisë në vitin 97, rënë e gjithë institucioneve. Tani, po ajo filozofi, po ajo qasje ndaj kapitalizmit, nëse mund ta quajmë kështu, pas një rregull, një kapitalizëm grabitqar, banditësh, përsëri po kjo qasje ka ndërtuar një shtet që funksionon për ta dhe me ta, si thash, dhe ka akumuluar zëmërim tek njerëzit e mënyra se si këta janë pasuruar, mënyra se si këta kanë grabitur tokat, kanë shfrytzuar, kanë bler gjykata për të falsifikuar, kanë pas me vete kryeministrin që ju bën dhe projektet e vilave, resorteve dhe gradatcielave për të pastruar parat këtij krimi. E të gjitha këto janë shoqëruar me përjashtimin e njerëzve nga ato që mund të quhen të mirat publike, hapësirat publike, përjashtimin e njerëzve edhe deri nga deti, nga Bregdeti, sepse këtu, ndryshe nga siç ndodh, supozojmë se unë jetoj edhe në Itali, ti mund të marrësh edhe të krijosh ndonjë resort, po turistik në Bregdet. Por gjithsesi bregu i detit, rëra i përkasin të gjithëve, ose diku mund të jenë edhe me para, por ka hapësira më publike. Këtu është zaptuar gjithçka, kupton? Dhe të hysh në këto resortet e tyre, me që bëhet fjalë për resorte, nuk mund të hyj askush që është normal në Shqipëri, sepse duhet paguash me $200-300, $400 në ditë, ndoshta për dhe përshijuar një Bregdet që dikur njerëzit e shijonin free, e shijonin lirshëm. Unë kam shkuar në bregun e jugut, kam ndaluar me makinë diku, kam shkuar atje. Sigurisht turizmi mund zhvillohet, i zhvillon larg bregun e le për të gjithë, siç kanë shumë vende, apo jo? Po jo të shkosh ti me gardë deri tek deti dhe ta bllokosh komplet. Kjo është metafora, sepse e njëjta gjë ka ndodhur në Tiranë, kryeqytet, ku me këto gradatcielat janë shpronësuar njerëz, janë dëbuar njerëz nga shtëpit, ju është zënë dielli, ju është marrë dielli atyre që kanë rezistuar dhe kanë ngelur me një shtëpi të vogël aty ngjitur apo jo. Dhe gjithmonë e bërë në mënyrë të dhunshme, të padrejtë, dhe njerëzit janë ndjerë të pafuqishëm për të reaguar. Edhe kështu që vjen një moment që çuditërisht ata njerëz që ne kemi menduar të nështruar, të dërhequr më tashmë, duke thënë Shqipëria s'bëhet dhe duke ikur jashtë në Perëndim, u mlodhën aty dhe po japin atë një lloj përgjigje që nuk dim sa do vazhdoj, por shpresojmë që do të krijojë një situatë të re.